I dërguari Amerikan për Balkanin për endimor Aleksandr Kasanov në ditën e dytë të qëndrimit në Kosovë, ka takuar zyrtar të partive politike në Kosovë. Kryetari për dëkës Mimli Krasnici ka bërë të ditur se me Kasanov kanë diskutuar për zhvillimet aktuale në Kosovë dhe rajon. Krasnici bërit të ditur se në takim ritheksoj nevojën e shtetit të Kosovës për bashkërendim të qëndrimeve me alatët strategjik, veçanarisht me shëbanë. Ndërsa kryetari i LDK-s Lumir Abdigjiku tha se me Kasanov ka shprehur shqetësimin e ldk për raportet e dëmtuara të qeverisë së Kosovës me SBA-n, si dhe me partnerët e tjerë strategjik politik dhe të sigurisë. Edhe kryetari i AKs Ramush Haradina është takuar me Kasanov. Haradina i ka shkruar se mbështetja e fuqishme e SHBA-s ndaj popullit të Kosovës vazhdon, pavarësisht vështësive të panevojshme që i ka shkaktuar qeveria. Kasanov gjatë ditës ka qëndruar edhe në Mitrovicën e Veriut, ku ka takuar pjestar të shoqërisë civile.